Ne nuk jemi të lumëtur me presidentin e Republikës. Kjo deklarat, lundur, Kjo deklarat e kreministrit e Dyrama ka shërbyrë për të theluar konfliktin mes mazhorancës dhe institucionit presidentës, i cili ka reaguar 20 torë më pas. Kreu i shtetit Bujar Nishani, një reagim zyrtar, e cilëson që ndrimin e shefit e ekzekutivit të pa vënd dhe të pa argumentuar. Por presidentin e Republikës, kritikat e kreministrit, tje shprejnë dëshirë në mazhorancës për të pasur në në kontrol, jo vetëm presidentën, por edhe prokurorin apo këshillin e lartë të drecisë. A jemi të gatshëm si shoqëri që ta bëjmë të, të lumtur kryeministrin duke i dhënë pushtet të pakufizuar? Unë mendoj se jo. Ndonse njerëzisht i uroj çdo të mirë dhe lumturi të, të plot, shkruhet në reagimin e kreut të shtetit Bujar Nishani. Sipas Nishanit, një prej argumentave që mbështesin tezën se kjo majorancë kërkon pushtet të pakufizuar janë edhe ligjet e miratuara deri më tani që kanë cënuar kompetencat e presidentit. Në 10 muaj të qeverisjes së majt, majoranca i ka zhvuar presidentit 3 kandidatura për gjykatën e lartë si dhe i ka hequr disa kompetenca që ku shtetuta nuk ja jepte. Nga nga tjetër, presidenti Republikës ka refuzuar të dekretoj tre ligja, ashtu si shka këthyrë mbrapsht dy ambasador të propozuar nga qeveria.